Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Lejshës në vim të kontroleve në ambjente të ndryshme, me qëllim për andalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtaris kriminale në fushën e armbajtjes paleje, bazuar dhe në informacionet e marra në rrugë operative se një shtetas mban të armzjari paleje, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Garden. Gjatë këti operacioni është ushtruar kontrol në ambjente e banesës së shtetasit të rokë koleca i 57 vjeqë, Banues në Zajmen, si rezultat në ambjendet e jashtme të banesis e këti shteta, si është gjetur e fshehur një armë zjarë automatik, e cila u sekuestruar në cilsin e provës materiale. Në vijim të veprimeve u arrestuar në flagrant shteta si Rok Koleca e 57 vjeqë banues në Zajmen, për veprën penale, mbajtje paleje, armëve, duftarake dhe municionit, materialet i kaluan prokuroris për në gjukate së rrithi gjyshtor lejsh për vëprime të mëtejshme.